أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun Xhelle Xhelaluhu, Zotin e gjithçkaje, sunduesin e gjithçkaje. O Zot ynë, ty takon falënderimi, nuk mundemi të të falënderojmë ashtu siç ti të meriton për të gjithë të mirat që na ke falur dhe na ke dhuruar. Ti je i falënderuari, ti je i lavdruari. E lartë është pozita jote, i madh është sundimi yt. Ska Zot tjetër veç teje, ti je Zoti i vërtet i qiellit dhe i tokës. Falënderimi i takon Allahut që krijesat i mbuloi me mirësitë e tij, që zemrat dhe shpirtrat tani mbushin me dritën e shpalljes së tij. Dhe mirësi kjo të cilën e zbriti nga sipër arshit të tij. I sfidoi mbretërit dhe sundimtarët. Mbretërit dhe sundimtarët e vegjël prej krijesave që në momentin kur i nxiti njerëzit të shtojnë lutjet dhe kërkesat dhe i tha drejt për së drejti, a ka kush më lutet që unë t'i përgjigjem? A ka kush kërkon që unë t'i jap? A ka kush don falje që unë t'a fal se unë jam Zoti që i përgjigjem lutjes atyre që luten? I jap atyre cilët kërkojnë dhe fal shumë ata cilët duan falje dhe i kthehen Zotit me pendim. E i la pas zotruesit e karrigeve dhe të froneve duke hapur dyert e tij dhe duke hequr ndërmjetësit dhe i nxiti krijesat dhe njerëzit që ankesat e tyre ti ngren drejt për s'drejti tek i madhi Zot në çdo orë të natës dhe ditës, madje në momentet që ato ndjehen vetëm të veçohen me më të madhin Allahun Xhelle Xhelaluhu, me sunduesin e qejve dhe tokës të plot pushtetshmin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, nuk ka askush tjetër përveç ti ta meritoj. Është Zoti i faljes, është Zoti i mëshirës, është Zoti dhuruesi i begative, është ai i cili meriton i vetëm adhurimin. Allahu Xhelle Xhelaluhu, kur krijoi xhennetet e Adnit, pasi i bëri lumenjt që të rrjedhin në të, dhe pasi e zbukuroi me gjelbrimin dhe gjithçka dhe e përsosi shikimin për të, Allahu Xhelle Xhelalu e urdhëron xhenetin pra parajsën e mrekullueshme dhe i thotë te kellem i bi idhni, fol me lejen dhe me urdhrin tim. E parajsa e mrekullueshme foli dhe tha kad aflaha al mu'minun. Me të vërtet janë lumturuar dhe kanë fituar kush? Ata cilët janë besimtarë të vërtet, ata cilët besojnë Zotin dhe mundohen t'i përmbahen besimit tyre. E i madhi Zot vazhdoj bashkë bizedimin me xhenetin e ti dhe i thot, pasha madhështin dhe krenarin time, unë nuk do të lejoj kur që në këtë mrekulli që kryova pranë xhenetet dhe në parajsën e begat,
të më fqinjëzohet ose të afrohet këtu pranë meje ndonjë njeri që është zemër ngushtë dhe koprac. Asnjëherë nuk do të ndodhë që zemër ngushtët edhe kopracët të jenë në praninë e Allahut Xheleshanuhu në xhenetet e begata. O eshhedu enne adhimena wa habibena wa imamena Muhammeden Resulullah. Sikur se dëshmojmë se i madhi ynë, prisi ynë, i dashuri ynë, profeti ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhelle xhelaluhu. Thot në hadithin e vërtet, lillahi 99 ismen men ahsaha dakhala al janna. Allahut i përkasin 99 emra dhe cilësitë më të bukura dhe absolute. Ai i cili i mëson ato, ai i cili jeton me kuptimin e tyre, ai i cili ka në mendjen e tij gjatë gjithë jetës së tij dhe mundohet që të jetojë me emrat dhe me cilësitë e Allahut xhelle xhelaluhu, padyshim ai do të hyjë në parajsë. Na e tregoi neve një prej rrugëve me të cilët fitohet pra xheneti i Allahut, parajsa e Zotit xhelle xhelaluhu. I madhi Zot i shpalli Daudit, profetit Daud, dhe i thot: O Daud, si kur ta dinin ata njerëz të cilët më katojnë dhe janë largë me Zotin e tyre, si kur ta dinin ato njerëz që më katojnë dhe janë largë ndaj Zotit tyre, e kanë harru Allahun Xheleshanu, e kanë harru besimin e tyre, e kanë harru atë që i fali mirësitë dhe begatitë e kësaj jete, e kanë harru atë cilën i soll, atë cilin i sollin ekzistencë. Sigur ta dinin këto njerëz se me sa mall i presun o Daud, zemrat edhe shpirtrat e tyre do digjeshin nga dashuria dhe nga malli për Allahun. Zemrat edhe shpirtrat e tyre do digjeshin nga dashuria dhe nga malli për Allahun. Sigur ta din se me sa mall i pret i madhi Zot. O Daud, kjo është për ata cilët më kanë kthy shpinën. Kjo është për ata cilët më kanë kthy shpinën. E që mund thuhet o Daud për ata cilët e besojnë Zotin me gjithë shpirtë dhe me gjithë zemër, edhe mundohen që t'i friksohen Zotit të tyre. I madhi Zot në Kuranin famlart dhe në fen ton të bukur dhe të mrekullushme, na tregoi mjaft dhe na tregoi shumë për vetveten e tij që ne ta njohim atë. Që ne ta njohim atë i cili na fali dhe na dhuroi gjithçka, autorin e këtij universi. E kush ishte ai i cili e njohu të madhin Zot dhe nuk u dashurua me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër me të? E kush ishte ai i cili e njohu madhështinë dhe plot fuqinë e tij dhe mirësinë dhe mëshirën e tij, e nuk e përsosja adhurimin dhe përkushtimin për Allahun xhelle xhelaluhu? Në momentin që do të kuptosh se i madhi Zot çdo gjë që është e dobishme për ty ta bëri të lejuar madje ndonjëherë edhe obligim, sepse është e domosdoshme dhe është e dobishme për jetën tënde, dhe çdo gjë që është e dëmshme për ty ai ta ndaloi kategorikisht, atëherë do të kuptosh edhe më tepër mirësinë e Allahut Xheleshanu dhe do të kuptosh se Zoti të don shumë dhe don që ti të fitosh në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Nuk don Allahu me i dënu njerëzit, nuk don Zoti që njerëzit ti torturojnë këtë jetë edhe në jetën tjetër. Ma yuridullahu liyaj'ala aleikum min haraj. Nuk don Zoti që t'ju vejë juve në siklet edhe në pozitë, me dispozitat edhe me shpalljet ynore, të cilat i zbriti pra orientim për njerëzit. Me Zotin e madh me jetu pra në këtë botë edhe me fitu edhe në botën tjetër. Ne të madhin Zot a e kemi parë. Të madhin Zot ne nuk e shohim këtë jetë, nuk mundet syri ta shofi. Nuk mundet dikush nga krijesa ta shofi Zotin këtë jetë. Ta shofi pra në realitet Allahun Xheleshanuhu. Por sa neve shohim emrat e cilësitë e tij, jetojmë për ditë me argumentet edhe me faktet e ti. Ne shohim madhështin, ne shohim gjurmet e plot fuqis ti, ne shohim gjurmet e krijimit ti, ne shohim gjurmet e mirësisë dhe butësisë dhe mshirës ti, ne shohim begatit e Zotit për ditë me cilat i lumturonë dhe i gëzonë dhe i knaqë njerëzit në këtë jetë. O ama bikum min njëmetin femin Allah. E dhe gjithë të të mira që i shifni edhe juve i hetoni edhe i vëzhgoni çdo ditë, e juve ju duen në
argumente, pra ju duan gjëra të cilat ju bëjnë përshtypje. Por shifë malin ka argumente në vete, shifë qellin e lartë ka argumente në vete, shifë diellin, shifë hënën, shifë të gjithë planetet, shifë botën, shifë detin, shifë ujin, shifë jetën, shifë uafie, më fusiku me felatu bësirun. A më zëvallë nuk shikonin vetë vetët e juja plot me miliona dhe me miliarde argumente, cilat i ka kriju Allahu Gjeleshanu edhe në vetë vetët e juja. A nuk shikoni, a nuk vështroni të gjithë mirësitë dhe të gjithë që na rrethon neve, të gjithë gjërat që Zoti i vurin shërbim për njeriun, për jetën e njeriut, dhe ngriti këtë krijesë kaq shumë, pra njeriun, të gjitha këta janë prej birsive dhe begative të madhit Zot. E të gjitha i keni vetëm prej ti dhe prej askujt tjetër përveç ti. Është një lidhje shumë interesante midis të madhit Zot dhe midis krijesave ti dhe midis njerëzve. Se në momentin që e kupton që ai don të mirën tënde dhe është begatues ndaj teje, në momentin që kupton që ai ty të furnizon vetëm me të mira, zbresin të mirat e ti çdo ditë dhe çdo natë, në çdo moment zbresin mbi ty, në këtë moment njeriu mundohet që t'ia shlyej të mirën dikujt, pra kur ai i bën mirë dikujt, ti mundohesh t'ia shlyesh të mirën. Në momentin që ti do mundohesh t'i shlyesh të mirën, ti jesh mirënjohës edhe falënderues, po. Po në momentin që do mundohesh t'i shlyesh të mirën me të mirë, nuk do mundesh kurrë. Nuk do ja arrish kurrë qëllimin, sepse të mirat e Allahut ndaj teje dhe ndaj krijesave janë pa numër. Porse raporti midis krijesës dhe Zotit kush është? Ti mundohesh ti jesh mirënjohës dhe falënderues për çdo të mirë. Ej madhi Zot, ty ta kthen me shumë fish mirënjohjen edhe falënderimin, edhe ti shton edhe më tepër begatit, ai është dhuruesi dhe është falsi, megjithëse është i panevojë për krijesat, megjithëse është i plot fuqishmi, është ai i cili nuk ka nevojë për askënd prej nesh. Allahu xhelle xhelaluhu e vlerëson shumë të mirën, veprimin tënd, veprën tënde të dobishme. S'ta ka për detyrë edhe nuk është se ta ka nevojën, por se neve dim se nga emrat e cilësitë e Zotit është ai është falënderues shekur, është mirënjohës ndaj robit për shumë pak që bëjnë njerëzit, Zoti i shpërblen shumë dhe i jep shumë në krahasim me atë që bën pra. Në momentin që ti i bën veprat e tuja, sa do të vogla qofshin ato, nuk ka mundësi që të bëj pra unë bamirësi të madhe, nuk ka mundësi unë që të bëj diçka pra që tjetë vepër gjigande. Mos neglizhoj dhe të vogla, qoftë edhe veprat e vogla, por sa ato janë me njetin edhe me qëllimin e pastër, edhe janë vetëm për hatër të ati që i dhuroj mirësit edhe begatit Allahu xhelle xhelalu. Dije se edhe me e vogla vepër nuk do të humbi tek i madhi Zot, dhe do të ketë vëmendjen edhe vlerësimin maksimal tek ai i cili kënaqet shumë nga qëllimi edhe nga zemra e pastër e robit ti kur ai ja dedikon një vepër ose një adhurim Allahu xhelle xhelaluhu. Atëherë bëje niyetin, bëje qëllimin që të bësh një vepër të mirë, bëje qëllimin tënd, vendose në shpirt edhe në zemër që ta bësh një vepër të mirë, sado e vogël qoftë ajo. Dhe dije se raportin nuk e ke me krijesat, por raportin e ke me gjithdijshmin, e ke me atë që sheh gjithçka, e ke me atë cilin mbikëqyr ty në çdo moment, e keme atë cilin shikon në çdo moment dhe survejon krijesat e ti dhe asë gjë nuk i shpëton, sa atë nuk e ka pas kotja dhe asë gjumi dhe asë lodhja, dhe ai është i cili nuk hutohet nga veprat e njerëzve pra ose nga veprat e krijesave ti, çdo gjë është në kontroll absolut dhe çdo gjë është në survejim maksimal. Atëhere Zoti xhelle xhelalu neve na shikon dhe na survejon në çdo moment. Një vepër të cilën e bën të vogël, Allahu xhelle xhelalu kënaqet shumë prej teje kur e bën për hatër të Allahut. Falënderimi i takon të madhit Zot Allahu xhelle xhelalu, Zoti ton, që për pak prej nesh ai jep edhe shpërblen shumë. Falënderimi i takon Allahu xhelle xhelaluhu të madhit Zot, i cili i mundsoi edhe të varfrit edhe të pasurit, edhe atij që është i smur edhe atij që është i shëndosh. Kujdo pra çfarë do pozite ose çfarë do rangu qoftë ai në shoqëri, që të bëhet pjesë e njerëzve dashur të të madhit Zot Allahu xhelle xhelalu dhe të fitojë mirësinë e kësaj jete dhe të jetës tjetër. Parajsën nuk e fitojnë vetëm të pasurit. Parajsën nuk e fitojnë vetëm ata cilët pra kanë gradët edhe pozitat e larta në këtë jetë, por se mund ta fitojë kushdo i cili zemrën dhe shpirtin e ka të bardhë dhe të pastër dhe mundohet që ta pastrojë edhe më tepër për Zotin e tij. Siç tregohet në hadith të vërtet,
Tek Adi ibn Hatim transmeton se profeti alayhi salatu wassalam thot, paqja e Zotit tim qof me te, ka thon: Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Çdo kush prej jush, pra nuk bër përjashtim askush, edhe unë, edhe ti vllai im, edhe ti motra ime, kushdo, do të vijë një ditë që do të qëndrosh përpara Allahu xhelle xhelaluhu, e nuk do të ketë as ndërmjetës edhe as përkthyes midis teje edhe midis Zotit. Fe yanzuru aymen minhu fe la yara illa ma qaddam. E do të hedhë vështrimin njeriu nga e djatha e tij në këtë moment shumë të vështirë dhe shumë kritik. Ti je shumë i vogël, je përpara më të madhit. Allahu xhelle xhelalu, njerëzit sot qëndrojnë përpara kryeministrit, 100 herë mos bëjnë as i lëvizje të gabuara, i pushtojnë emocionet e drithrimat në çdo moment. E ti je përpara Allahu xhelle xhelalu duke qëndru, shikon majtas e do të shofësh vetëm se veprën tate. Shikon djatha se mos kena i suport që të lecohesh pak e do të shofësh vetëm se veprën tate. E kur të hedhësh vështimin përpara, përpara teje, përpara fytyrës tate, do të shofësh xhehenemin, dënimin e Allahu xhelle xhelaluhu. E do të jetë një moment shumë i vështirë, thot profeti alayhi salatu wassalam. Aty ndahen gjërat. Aty ndahen gjërat përfundimisht. Prandaj neve na porositi i dashuri i zemrave tona Muhammed Mustafa, ja, o Zot, dërgoj ati salavatet dhe selamet tona dhe na thot: Fettequllaha walau bi shiqqi tamra. Friksojuni Allahut, rujuni zjarrit edhe rujuni dënimit Allahut, qoftë edhe me çfarë, qoftë edhe me një gjysmë hurme arabie. Jo hurm shqiptare që është e madhe sa dora, po një hurm arabie, një kokër e vogël me dy gishta e kap njeriu. A ke mundësi ti me dhoni gjysëm kokër e hurme arabie për hir të Zotit? O vllajim, gjysëm hurm arabie nuk e mbulon urinë e të varfrit, as nuk e zgjidh hallin atij që ka nevojë, as nuk nxjerr nga situata as kënd. Vetëm thjesht sa mbush dhëmbët, mundet dikujt ja mbush dhëmbët. Por se ty i madhi Zot të ka nxitur që nuk ke mundësi mos rri vetëm ke veprat e mdhaja, do me bëj gjonat mdhoja, akoma s'ke fillu me të voglat, fillo me të voglat. Kujt nuk ja ka mundësu Allahu Gjeleshanu i madhi Zot që i gjysëm kokër rruhur me arabie, as 500 darkat vjetra me i dhonë për hatër të Allahu, gjithë e kemi mundësin, po a kemi bo neve se bepin edhe a i mundu që qofte dhe me këtë gjotë vogël neve t'i ruhe mizjarë i gjenemit. O Zot, unë kaq pata mundësi o i madhi Allah, kaq më ke mundësuar dhe unë këtë e ja për hatër të ato Zot, e bëj edhe unë një bamirësi sepse kaq e ka mundësin, po t'kisha më tepër edhe më tepër do të dëshiroja të bëja, po unë kaq që ka mundësi o i madhi Zot. Fettequllaha walau bi shiqqi tamra, qoftë edhe me një gjysmë kokër rruhur me arabie. Fettequnnara walau bi shiqqi tamra, friksojuni edhe rujuni dënimit Allahut. Ndërsa në një transmetim, walau bi kelimetin tayyiba, qoftë edhe me një fjalë të mirë, nuk ke mundësi as gjysmën e kokrës turmës arabis me dhon. Je trok nga gjendja ekonomike dhe je cop cop, je për vete ku thërret qiameti. Po fjalën e mirë, ata bë zemra me e thonë, ku është fjala e mirë cilën e vlerëson Allahu xhelle xhelaluhu, shi sa bukur thot në Kuranin famlart, dhe i bën thirrje dhe troket çdo zemrë dhe çdo shpirt prej nesh. Ileyhi yasadul kelimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. O Zot, pse vallë edhe vepra e vogël boka dobi? Pse vallë edhe fjala e mirë që neve e neglizhojmë dhe nuk e bëjmë boka dobi? Tek Allahu xhelle xhelalu ngjitet fjala e mirë dhe e bukur. Ai e pranon dhe ai ngren lart veprat e mira, sa do të qofë, sa do të vogla qofshin ato. Nëse janë të pastra për Allahun xhelle xhelaluhu, ato janë të pranuara tek i madhi Zot. E vllai im, ai shumë fishon edhe i rrit edhe më tepër ato. A ka mundësi që një të mirë ta bëjmë për dikë që është nevojë? A ka mundësi që sa të kemi mundësi qoftë, edhe nëse nuk kemi mundësi nga ana ekonomike, ama ta ndihmosh atë që ka probleme? Ta ndihmosh atë cilin është i pafuqishëm? Ta ndihmosh atë që është më i vjetër ta kapësh për krahu derisa të kaloj rrugën? A ka mundësi që të bësh një vepër me cilën e kënaq Allahu xhelleshanuhu?
A ka mundësi një fjalë të mirë ta themi neve, një zemër që është ngrysur për hatër të Zotit neve me e qelë me lejën e Allahut? A ka mundësi që të fusësh në gëzim? A ka mundësi që të ngjallësh një shpresë tek ajo zemër që e ka humbë shpresën mbase? A ka mundësi që neve një fjalë ta themi për hatër të Zotit tek ato njerëz që nuk janë të orientuar edhe të orientojmë tek e vërteta më e madhe dhe më e bukur, tek Allahu xhelle xhelaluhu? Kaq çdo kush prej nesh e ka mundësi në vëllezër të nderuar. Prandaj, friksojuni dënimit të Allahut, edhe rujuni dënimit të Allahut, qoftë edhe me një sadaka të vogël, po të bëhet me shpirt edhe me zemër, qoftë edhe me një fjalë të mirë që del me dëlirësi dhe del me pastërti nga shpirti jot për tek vllai yt ose tek motra jote. Është shumë e rëndësishme fjala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Njeriu nuk i kushton rëndësi fjalës. E thot fjalën porse mundet një zemër e thyn. Ajo zemër mundet do kohë të madhe që të riparohet edhe të ndrejqet edhe të ngjitet përsëri. Mundet me fjalë njeriu pra e pezmaton një shpirt. Mundet fjala ka degeneru deri aty sa që njerëzit janë kap me njëri tjetrin dhe janë vrarë. Mundet një fjalë që ty të bëjt u rryer tek i madhi Zot, a nuk a mos vall ndahet besimi nga mos besimi vetëm se me atë që thot gjuha, la ilahe illallah thot ose nuk e thot? A mos vall pra ndahet besimi ose mos besimi vetëm se me gjuhën, vetëm se me fjalën tënde? Vllai ime dhe motra ime, Allahu xhelleshanu thot, çdo fjalë që neve e themi, mos mendoni se shkojnë kështu edhe fjalët nuk numrohen. E kemi neve një rojtar dhe e kemi një mikqyrës që na e ka vënë Zoti xhelleshanu dhe i shënon gjithë fjalët tona. Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe gjithë çka themi neve shënohen. E ditën që do dalim para Zotit do të pytesh edhe për fjalët e tua. Ndërsa profeti i Zotit, shoku ti, Zoti qofti i kënaqur me te, porosit dhe i thot, emsika alejke hadha, dhe kapi gjuhën e ti me dorë, maje fort këtë i thot, maje fort kontrolloje mirë këtë pra gjuhën, i thot, o i dërguar i Allahut, o i dërguar i Zotit. A më zvallë do meremi në përgjithsi për çfarë themi? Ne e themi, po mande, mundet që nuk i bëjmë neve realitet fjalët tona, vetëm thjesht i themi. I thot profeti, paqja e Zotit qoftë me te. O hel ju kebë mund nasu ala u gjuhim e u ala me nakhirihim finari illa o hel ju kebë mund nasa ala u gjuhim e u ala me nakhirihim finari illa hasaj du elsinetihim. A më zëval kana i diçka tjetër përveç se të korave të gjuve të njerëzve, pra përveç se fjalve dhe asaj që shqiptojnë, që do t'i hedhin njerëzit për fityre edhe do t'i marri zjarë për në zjarin e gjenemit, do t'i marri zvarë për në zjarin e gjenemit? Fjala, emsik alejke hadha, mbaj gjuhën, sa e sa dëshmi të reme thuhen, sa e sa gënjeshtra të cilat mund t'jene dhe me dëme shumë të mëdha thuhen, sa e sa fjalë të pista thuhen bashkë me fjalën më të vërtetë dhe me fjalën më të madhe, la ilaha illallah, sa e sa ofendime, sa e sa përçmime, sa e sa shpifje, gibete e përgojime thuhen. Ku janë fjalët e mira që të dalësh para Zotit xhelleshanuhu, edhe ti don me i thon. Prandaj tek Imam Tirmidhiu, gjithashtu tek Imam Buhariu dhe Muslimi, nga Bilal ibn Harith transmeton profeti alayhi salatu wassalam ka thën: mundet thot, njeriu ta thot një fjalë me të cilën e kënaq shumë Zotin. Fjala jote e kënaq Allahun. Fjala jote e mirë dhe e bukur, që ti mundohesh ti çelësh gëzimin edhe zemrën dikujt pra të cilit mundet që e ka humbur shpresën ose mundet ai pra është i zymt vetveten e tij edhe mundet të shikput në shpirtin e vet, ti duke e gëzuar me fjalë të mirë kënaq Allahun xheleshanu. Një fjalë me cilën përmend Zotin tën, një fjalë për cilën orienton tek Zoti yt, e kënaq Allahun xheleshanu. E mundet thot profeti alayhi salatu selam, e thot njeriu një fjalë e kënaq Zotin. Ai nuk e din, nuk e ka kuptuar, ishte fjalë e kollajt për të thonë, ja, e tham një fjalë, iku edhe i tjetër. Nuk e kuptum, nuk i kushtove rëndësi. E mundet Allahu xheleshanu kënaqet me këtë fjalë që thot njeriu edhe fut në xhenet. E mundet thot një fjalë të cilën e mërzit madhin Zot. Ti nuk e vere, nuk i kushton rëndësi. E Zoti mërzitet edhe hidhrohet me ty edhe ti do të shkosh për ndënimin e Allahut për në xhenem. Zoti na ruajt. Zoti na ruajt. Thot Alqa me transmetuesi i hadithit pra
I kësaj thonjë profetike thot, kem min kelamin me na anihi hadithu Bilalin hadha. Sa e sa fjalë cilat i kam pas thonë, i kam pas thonë pra edhe i përdorja, sa e sa fjalë unë i kam pak e vetja ime dhe i kam ndalu për shkak të këti hadithi që e transmiton Bilal bin Harith. Sa e sa fjalë unë i kam pengu, sepse kam qenë më dyshje ta them, mos ta them, a është fjalë me cilën fitoj knajsinë e Zotit apo fitoj hidrimin e Allahut xhaleshanu. E unë thot i kam pengu, Zotin a falt edhe Zotin a mshiroft, amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wal udwana illa ala zalimin, wal nusalli wa nusallimu ala rasulin amin, abina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. I madhi Zot është ai i cili e pret të mirën dhe shumë fishon prej teje. A nuk e keni vënë re që me një iftar që jep dikujt mund tjetë një vakt ushqim i cili mund bëj 5.000 lekë vjetra, 10.000 lekë vjetra, po qofte dhe një gotë ujë. E ty profeti paqja e Zotit qofte me të thotë që kush i jep iftar një agjëruesi merr shpërblimin, njësoj si ai që ka agjëru, ti një gotë ujë dhe sa me qel iftarin e vllai jot ose motra jote ta pranoj. E megjithatë Allahu xheleshanu ty për këtë respekt edhe për këtë mirësi kaq të vogël që ti bëre që nuk kushtoi asgjë. Ty Zotit jep shpërblimin a agjëruesit që ka agjëru 15 ose 16 orë në pikun e vapës. A nuk e keni parë pra se si thuhet në hadithe që ditën e gjykimit do të vijë njeriu dhe do të gjejë shpërblimet mëdha sa malet e do të thotë o Zot me habi nuk janë të mia, si kam vepruar këto vepra. I thot Allahu xheleshanu, kjo është ajo vepra jote e vogël që ti e bëre për hatër të Zotit. Po i madhi Zot ta pranoi ty dhe ta shumfishoi dhe ta rriti dhe ta zhvilloi derisa ti dole sot përpara meje dhe gjetë sa mali shpërblimin për këtë vepër, sepse kishte të pastër për Allahun xhelle xhelaluhu. La tahqiran min al-ma'ruf shay'an walaw an talqa akhaka biwajhin taliq. Ti mos neglizhon nga e mira asgjë, nga vepra e mira dhe e bukur dhe e dobishme asgjë, thot profeti joni dashur. Qoftë edhe vllain tënd ta takosh me fytyrë të buzëqeshur, mos jesh i ngrysur kur e takon vllain tënd. Imagjinoni pra, ne kemi mendjen tek punët e mëdha, ne duam me zgjidh hallet shumë të mëdha, ndërkohë që i japim vetes tagre dhe përgjësi që s'na takojnë, e nuk kemi pa vllain ton që kemi aty që falet bashkë me ne, e nuk kemi pa atë që është nevojë që është aty bashkë me ne, pra edhe jeton përdit falet me ne në xhami ose mund të jetë fqinjë ose komshiu jot, ose ti çfarë shembulli ke lënë pra aty në rrethin ku jeton familjen tatë tek të afërmit e tu. A e keni parë juve në hadithet e qarta të profetit paqja e Zotit qof me të, se një grua e cila e fiton të bukën e gojës dhe jeton të duke shit në derin e saj, e cila është nga veprat e rënda, nga veprat të cilat i ka ndaluar Zoti, ajo e fiton të bukën e gojës duke shit në derin e saj, e futi Zoti në xhenetë dhe e fali vetëm se i dha ujë një kafshë që të pinte. I dha ujë një kafshë që të pinte. E mirësit e Allahu xhelleshanuhu kur ti zbërtheshti, edhe kur ti morësh vesh, edhe kur ti kuptosh, atëherë edhe më shumë do dashurohesh pas këtij Zoti të madh dhe bujar. Ebu Nasr As-Sayyad ka qenë një person që ka jetuar shumë kohë më parë. Një ditë thot na kishte kapur ria, thot edhe skamja në familje bashkë me fëmijët edhe me bashortën time. E kishim thot orë të gjata mbase edhe disa ditë që nuk kishim se çamë hangër, uria na kishte mërthy. Çfarë të bëj, çfarë të bëj, siguroj bukën e fëmijëve dhe nisëm thot shkoj për xhami me taku imamin e xhamis, hoxhën e xhamis. Atëherë hoxha i thot pasi ja qau hallin i thot o vllai im thot, do të bëjmë një gjë thot. Do marrim një rrjet thot edhe do shkojmë që të gjujmë për peshë thot se masa Allahu na ka shkruajtur në një risk, po përpara kësaj do i lutemi Zotit shumë, do falim dy rekate dhe do i lutemi Allahut që Zotit na japi risk edhe furnizim edhe bereqet. E përmendën Zotin, ju falën edhe i kërkuan, ju lutën Zotit edhe shkuan që me gjujt. Atëherë e hodhi rrjetën edhe me të vërtetë i dha Zoti pra një risk të madh. E shiti, shumë i gëzuar shkoi bleu gjëra dhe sende dhe ushqime për familjen e vet. Tha do t'i ndaj dhe diçka thot imamit xhamis thot se u bo sebeb. Edhe shkoj që me i dhonë edhe ca ushqime pra imamit xhamis i thot, shiko thot, unë thot nuk kam nevoj, unë po t'jap një këshill. Ate që t'jep Allahu xheleshanu mos e hajt dhe gjithë vetë,
Se sikur ta hashim dhe gjithë neve ato që na jep Allahu Xheleshanuhu, sikur t'i hanim gjitha vet, nuk do dilte peshku më herë tjetër. Nuk do t'jepte pra Zoti furnizim më herë tjetër, por thot bëu bujar me atë që t'i jep Zoti, mos harro ditën e vështirësisë, pra sa e provove vetë se çfarë do të thon skami dhe çfarë do të thon uri. Nizet për në shtëpi, aty afër para se me hyke dera shtëpisë, shef një nën e cila kishte fëmijën e saj. Shumë e trishtuar nëna, fëmia që qate dhe nëna e cila çdo kalimtare kapte dhe i thonte: "Të lutem Zot, më ushqe fëmijën se ka kohë që nuk ka hëngër." E fëmia qate nga uria sepse i gryshin zorët e barkut. Mund të ishte fëmijë tim. Thotë pash pamjen thot. Unë kisha për vete halën në shtëpi thot. Po nuk ishin gjendjen e kësaj gruaje thot me fëmijën e saj. Atëherë thot nuk ma boni zemra thot me i çun në shtëpi ja dhash direkt këtyre njerëzve që ishin nevojë. Filloi nëna thot me qart nga gëzimi, nuk e kishte prit se do ta ndihmonte dikush kaq shumë. E ndërsa fëmia lotët i fshiu edhe filloi të buzqesh. Megjithatë thot, mbas gjithë kësaj rrugë dhe mbas gjithë kësaj historie që ndodhi, përfundimi ishte se unë nuk kisha prap gjë thot me hyn në shtëpi me i çu fëmijëve të mi. Ç'a do të ndodhte? I gjoj e kisha bo për atër të Allahu Xheleshanu, duke u bo gati, duke u menu pra me vetë vetën time me këtë që nodhi. Nga janë kisha knajsi për vepra në mirë që kisha bo, nga anë atjetër kisha halë se prap nuk po qoja do të gjonë shpi. Në atë moment thëret dikush duke arë nga rruga, a e njifni se kush është e bu Nasr es-Sajjad, a e njifni se kush është e bu Nasr es-Sajjad, deri sa thot shkoj edhe takoj, i them unë jam. I thot në qofë se jeti, i thot dije, thot se baba jo, thot mas je pytje dhe verifikoj, vërtetoj, baba jo, thot ka pas bo biznes, thot në filon në vend, thot largë. E ka pas një tregti të madhe, thot, e kur është këthy, thot pasaj që kanë ndru jeti, ngeli biznesi dhe tregtia. Këto, thot, janë 30.000, thot dirhem apo dinar, që unë po t'i japë ty, thot se janë amaneti babës tata dhe janë haku jotë. Imaginoni, thot, nga hiq, thot qampruni Allahu, thot qampruni Zoti, thot mu hapë risku nga fillimi. E fillova, thot, u bona biznesmen, tregtari madhë, e nuk lesha, thot, dert mirësis pa trokit, edhe nuk lesha shteg të hajrit pa boj mirësi, pa boj i vepër të mirë. Derisa një dit, thot, mdel në ndër, si kur ishte bo dita gjykimit. Ishte bo dita gjykimit, ishte ngrit kiametit, të merri, edhe hidrimi, edhe njerëzit që hiknin disa knej, disa anej për në fushën e masherit, e njëjtë Allahu Xheleshanu, një skenë shumë e frikshme dhe të mershme. Dhe i sa më thërasin e bu Nasr es-Sajjad i let dali që se do japi logari për para Allahu Xheleshanu. Thot dhe i diku isha i sigur se kisha bo shumë sadeka. Edhe ma isha shpres ke sadekaja ime dhe ke veprat e mira që kisha bo masim dha Allahu begati pasurin. Edhe i thot Allahu Xheleshanu e njëve, shifni thot veprat e mira dhe veprat e kia dhe vijin peshore. I vun peshore, unë ma isha shpres ke sadekaja ime, ke lëmosha ime, ke bamirësia ime. Atëhere thot, e shof thot se me gjithë thot nëse sa isha munu, e keqa thot ishte dominuse dhe peshote më tepër se sa e mira dhe u çudita, fillova duke u trondit, filloj duke më hy fryka thot edhe mu. Atëherë i thot Zoti Xheleshanu i thot engjëve, shifni thot mirë thot, a ka thot veprat mira thot, akoma thot ke libri, ke për robin tim. I thonë, o Zot, këto ishin veprat e mira, nuk ka më veprat mira. Jo, thot Allahu Xheleshanu, ka prap, thot veprat mira. Dhe një peshore, thot, edhe lotët e asaj nënës që kishte fëmijën e saj. I vun peshore dhe lotët e nënës që kishte qarë nga gëzimi kur ky kishte dhënë ushqimin, megjithëse nuk ishte akoma as vetë, atëherë shkuan veprat barabartë të mirat edhe të këqijat. U gëzova, thot, më lindi shpresa. I thot Allahu Xheleshanu, a kam veprat mira për robin tim, i thonë, o Zot, nuk kam në liber. I thot Allahu Xheleshanu, veni, thot, në peshore, thot, edhe gëzimin e fëmijës, a ditë e fëmijën kërë ngri ushimin e sadekasa dhe të bamirësis, e veni edhe gëzimin e fëmijës dhe vogël dhe busqeshjen në peshore dhe peshojnë më te për veprat e mira e Zot, i thot, në fali. Kur dola, thot, që kur dola nga andra, thot, dhe u zgjova, atëherë thot, u gëzova shumë thot për atë vepër që e kam bërë për hatër të Allahu Xheleshanu, dhe kuptova
e kuptova edhe më tepër thot atë thënjën që më tha i hoxha dite, sikur të gjitha që na jep Zotit i hajm vetëm vetë, nuk do dali më peshku. Vlezër të nderuar, elus Allahun xheleshanu që neve, na izbusi zemrat, na izbusi shpirtrat, na izbusi krahërorët tona. Neve o vlezër dhe motrat nderuat na bëj për atyre cilët janë vepër mirë, të cilët e duan Allahun xheleshanu, e duan edhe bamirësinë dhe i duan ato vepra të cilat na bëjnë neve dashur tek i madhi Zot. Elus Allahun xhelle xhelalu të na fali, ne t'i fali prindit tan dhe të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi s-salah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.